Mirë së dashur, ja kuri takohemi përsëri bashkë në Portokalli. E ndërkohë që viti 2009 po na largohet, ne të gjithë brenda vetes kemi shpresa dhe qëllime, dëshira më të mira për të realizuar në 2010-ën. Aq më tepër që aktualisht ndodhemi në një situatë politike dhe shoqërore paksa të vështirë. Po të kujtojmë për shembull para 20 vjetëve, të gjithë kemi qenë në kulmin e diktaturës dhe të varfërisë dhe të gjithë besoj kanë qenë dëshmitar të atyre festave dhe kongreseve të fitore si organizoheshin atko. Por, edhe sot, kohët nuk kanë ndryshuar shumë, sepse edhe sot, kongrese dhe mitingje kemi me shumicë, por kuptohet që janë të shoqëruar edhe me element artistik dhe me atmosferë shumë të bukur. Një element të tillë artistik, ne do ta ndjekim pikërisht tani e zbulojmë bashkë. Shkojma me në kryt e shokun ton Sali. O Sali, pram vere kësaj toke, i qka të bu kur na falti. Fjalla jo te ashtë për ne falar, ti mbonjer që posht dalges të hi. O Sali, pram vere kësaj toke, i qka të bu Partisa, si shqiponja s'kander me i ri. Doli pra e nveri Shqipërisa, miri komunizmi do sali. O sali, pran vere kësaj toke, gjithë shkat bu për na vdeti. Fjalla jo te ashtë për ne fanar, ti monier që poshtë dalges të hi. O sali, pra vere kësaj toke,